nëse Polo do deklarojë zyrtarisht pasurinë e tij përpara Partisë Demokratike, ai nuk do të pezullohet nga partia. Kështu është shprehur sot sekretari demokrat i marrëdhënieve me publikun, Pjetër Arbnori, pas vendimit të aktivit të Tiranës për pezullimin e Polos nga Partia Demokratike, vendimi i cili do të shqyrtohet në mbledhjen e Këshillit Kombëtar. Zoti Polo, në rast që do të paraqes, sikurse paraqesim gjithë ne antarët e tjerë, deputet ose antarët të udhëheqjes Partisë Demokratike, një formular, ashtu si që paraqesim në Kuvendin Popullor, lidhur me pasurit e ti në bazë të ligjit, është një sqarim fare i munër dhe fare i letë që do ta anulon të një vendim të tillë dhe asë që mendohet çështja e përjashtimit të ti, po që se zbaton ato regula që ka e gjithë Partia Demokratike. Ndërko, Polo ka shpërfillur këtë veprim. Si pas ti, formularët e pasurisë nuk i kam plotësuar as drejtuesit e lartë aktual të Partisë Demokratike, për të cilët nuk është marrë ndonjë mas konkrete. Për reformatorët, ky është një veprim arbitrar, pasi për pezullimin nuk vendos aktivi, por seksioni ku Polo bën pjesë.